Je zhulës e kaluar zhulësit e nivel zero. O zhul. Mos fol me gojë. Ikë zgjep. Ai ka kaq ditë me pi dhe ça s'më ka thënë mua gjitha me radhë, ta duroj e ta mbaj sa një lloj niveli është. Kështu është kur i pasqyron nivelin e vet. Këtë nivel ka. Do këtë lloj niveli ai. Do t'i vete unë këtij lloj niveli pastaj. Po duhen rrahur ca njerëz që të vinë vetë. Ti marr rrobat thotë i hedh në pishinë. Ça tha Po ca qi, se ça s'këpuste nga këto fjalët e veta. Ishte drejt për drejt me ty. Meqenëse kur hyre ti the ça erë e rëndë këtu, paska kujtuar se mos i ke thënë ti për atë. Kote do me u grric, morri. Vin Nina në dhomë dhe thotë, Ça erë mbaka kjo dhoma? Dhe i thotë i dashuri i saj, Po se gatuhet. Dhe kjo që i kthehet, Jo, jo, nuk mban e gjithë dhoma, thotë. Specifikisht këtu. Dhe specifikisht këtu nuk kuptohet, mban erë ose unë, Ose dollapi i asajt. E koklesh, mos më shih fare mu kur të kalosh e. Zgjep. Po ça flet e vlla mor zvarr nga shtëpia nxjerr për jashtë. Ke shkel, ke shkel ma. Thash, me kë e ka? Merri kapi këto rroba thotë se t'i hodha në pishinë, plehër. Mos ose zgjidh ndryshe, unë atë zgjepsin. O zgjeps, hajde merr çik rroba të hudhim pishinë. Koklesh, hajde urgjent. Ke më na Hajde rrujqer më pjeshk, pikët urgjent, tash. merri rroba të Po hudhim na pishinë, rrujqer tash, tash pikët. jere, pjeshk. Hajde me mua urgjent merr rroba të hudhim pishinë. Po princeshë, hajde, ço, merri çik rroba, të hidhim pishinë pra. Hajde mor ço, Je një po të plerë, them. ka që. Ço mor o pjeshk, Je një plerë. ço, merr rroba dhe hidhja në pishinë. Hajde hamsterin e tretë Hajde, tash. s'ka problem, ta Hajde hajde. hamsterin e Ik tretë. merri rroba dhe hudhim ti në pishinë tash. Kur të marrësh Po, serin e tretë do pjeshk të jetë mashkull. rrobat në pishinë. Merri rrobat dhe hudhim pishinë. Hajde pra, je burrë që i thu llafe, ti hudhun. Burrë jam e burrë. Qa burrë ti je femër, jere femër, jere. Hajde hamsterin e tretë i Qebe hedhim halen. bajamet pastaj dhe Qebe e shiki. koklesh, qebe halen. Se Do të vinë gjë tjetër në gojë që do të rrudhosësh. Ti e ke treguar sa burrë je që nga dita zero e deri tani. E pocaqia me pocaqin në rri. Dy pocaqi bashkë atje, njëri mbi tjetrin. Si puna jote, Dy princesha. pocaqi jeni, njëri mbi tjetrin. Po, po.